Tërmeti me magnitud 4.5 të shkallës Richter që trëndeti zonën e Bulqizës dhe Dibrës mëngjesin e kësaj të premte, ka shkaktuar dëme në disa njësi administrative. Në fshatin Topojan të Shupenzës, aty ku ishte dhe epiqendra, shtëpit kanë pësuar dëme nga lëkundjet e tërmetit. Banorët thonë se ndjen të friksuar dhe kërkojnë ndihmë nga shteti. Shumë dëme. Kolon e ka prishtu, më ushem kjo kolon, më ushem kjo kolon, më bje komplet shpjen të tokë. Të kërë ndihmë nga shteti. Tu ka pas epiqendrën, është ju një mund, a fshatit të pëjan është? Fshatit të pëjan. U friksuam nga tërmeti dhe kemi dalë jashtë. Edhe se mund të jetojmë mrena të shi. Kemi frikë se pushemet komplet. To dëmtime, sot i ka marrë këtë godinë? Sot i ka marrë, i kam pas rrugullu, të sot jam bë gjitha. Tërmetin zori jashtë edhe banorët e njësisë administrative i Gjoricë, të cilët thonë se undjen 4 lëkundje të një pasnjëshme. Të merruan fëmijët, të merruan gjithra, një tërmet i fort, që një bën gjithë dëllën për jashtë, gjonat pa pritmet natyrës, 4 lëkundje kemi ndije, 4 herë. Dullëm gjithë si familje nga tërmeti, nga shpia, se kishin frikë. Kanë qenë 4 lëkundje, i treti ka qenë me i fort. Ndërkohë dëme ka pësuar edhe zyra e njësisë administrative në Gjoricë, ku shihen plasaritje të shumta në mure. Sipas kreut të njësisë administrative, Ndriçim Cami, deri më tani janë 4 banesa të dëmtuara nga tërmeti, ndërkohë vijojnë kontrollet në teren. Kur tërmeti ishte në ambientin e punës, të friksuar dolëm për jashtë, edhe pasi menduam që u qetësu situatë, u rikthyem përsëri në zyrë dhe pam që dëmet ishin evidente. Në vlerësimin tonë, ne mendojmë që kjo godinë nuk është e përshtatshme që ne të vazhdojmë punën këtu. Deri tani kemi 4 banesa të dëmtuara, sipas raportimeve tona. Keni shuar komisionin me këto banesa? Po, kemi dërguar komisionin edhe do t'i vlerësojmë rast pas rasti. Lëkundjet e tërmetit me magnitud 4.5 të shkallës Richter u ndjen edhe në zonën e Maqedonisë së Veriut. Më herët kishte pasur disa lëkundje të tjera, por me magnitud më të ulët.